Unda tre vite më parë nga jeta, emocionon vajza e ish deputetit Gilman Bakalli. Debora, një prej vajzave të pedagogut dhe ish deputetit të ndjerë Gilman Bakalli, përmes një video mesazhi të dërguar nga Gjermania, ka emocionuar me fjalët për të atin. Teksa e ëma Irena ishte e ftuar në një emision televiziv dhe ndante disa kujtime për të shoqin e ndjerë, Debora e surprizoi me video mesazhin e regjistruar në Gjermani, atje ku dhe studion prej vitesh. Vajza ish deputetit u shpreh se sikur ai të kthehej dhe një minutë në jetë, do t'i tregonte se ishte çdo ditë me të përmes mendimeve. Sikur ai të kthehej në dimensionin ton për një minutë me kusht që një minutë tjetër të mundesha ta përqafoja pa i fol, do t'i thoja: jetë çdo ditë në mendimet e mia dhe jeton nëpërmjet meje. Kur lexoj më vjen në mendje se sa shumë ti bashkë me mamin jeni përpjekur ta bëni librin një objekt aq të dashur nga unë. E tash që ajo ditë ka ardhur, e kuptoj pse edhe të kujtoj, tha Debora. Kujtojmë se ish deputeti Gilman Bakalli u nda nga jeta 3 vite më parë në moshën 49 vjeçare, si pasojë një sëmundje të rëndë që nuk i la mundësinë as të kurohej.